familjes, vetëm për të ardhur në ndeshje. Tash problemi ma i keq edhe ma diqysh si mu që po më brengos është referat e huj, po vinë pa kurfar problemi, po paguhen në afat, bile bile edhe kam dëgju që shumica e klubeve tash, a janë këto paragjykimet e mia nuk i di, po informatat që i kam, se secili ka paguar nga 20.000 euro për pjesëmarrjen e referëve të huaj, domethënë një buxhet 80.000 euro është krijuar. Sa do të jetë kjo e vërtetë, shpresoj që mos të jetë e vërtetë, po diqysh unë e kam atë si shumica që e thojnë një slogan, i mirë i keq i jemi është. Duhet mu përkrah vendori në çdo aspekt, si në lojtar, si në trenera, si në refer. Okej, para se tha në fillim të komentit përgjigjes tonë, e tha nisën, tha pa refera nuk mundet. Po. Edhe janë, s'di a t'pshtoi ajo, tha referët janë kryesor. Për mu, kryesor janë lojtarët në parket edhe loja, po. Kurse ju referat, jeni të tejdukshëm. Duheni me qenë të tejdukshëm edhe ata që e bojnë shërbimin.